Është një zog? Është një avion? Apo është një makinë? Po pra, është një makinë fluturuese, cila është ngritur zyrtarisht në fluturim nga autoritetet sllovake të transportit, pas 70 orësh testime rigoroze për fluturim. Por sigurisht që asgjë nuk është 100% e sigurt, në mënyrë që makina të ngrihe në ajër. Për ta provuar, do të duhet të bëni shëtitje me një pilot të licencuar në timon. Clean Vision, kompania që ka krijuar këtë makinë aerodinamike, shpreson që ky model i makinës fluturuese të mund të jetë gati për shitje dhe fluturim brenda 12 muajve. Ato mund të furnizosh me naftë në çdo pikë karburanti. Shpikja ngjan gjithnjë më shumë me Marty McFly në hoverboard. Ray Patel drejton këtë pikë karburanti në Mount Sterling, Ohio për më shumë se 20 vite dhe zakonisht është duke buzëqeshur e biseduar me klientët. Por pak ditë më parë në marketin e tij hyri një grabitës i armatosur që ju drejtua me një arkës. Patel reagoi brenda pak sekondave duke i drejtuar grabitës armën e tij dhe qelloi për ta trembur. Kaq mjaftoi dhe djaloshi u largua me vrap. I dyshuari u arrestua më vonë dhe autoritetet tan sa i kërkoi edhe për dy grabitje të tjera. Banorët nuk u habitën as pak nga ky veprim i Patel. Dhe me qënë se po flasim për sensin e detyres dhe shërbimit, çfarë ndodh kur një oficer policia të sjell ushqimin e porositur në mes të të ftohtit acart? Oficeri Sam Burr u arrestua më vonë për sjellje të pahishme, por qytetarët e vlerësuan gjestin e tij.